A ver si hago un estusco con Joa. Me estusco con él, Tasha. Zoll, ja futi për mi krytin, a kesh edhe nuk ja e ke jasi pikën e rinë. Ai për kru... Ti shakonu në vend që ati na... Kur që në kishë bërë mund të vëllam. Mire ki. Na. Rët le, rët metra lërë nga kishë bërë nga kishë mëjtë. Nga kishë mëjtë e treve. E dreta do në që si gol dy altia. Nja, mas. O gyrbet, ti mum kedje. O gyrbet. Unë e lutin e kom së përst. Me që dhe një shotgun do të mu. E kom një blue pump, e kom një blue omenere. Një blue bolt. Lema që dhe e gore, anë ti lema që atë shpi, pra hi une që atë shpi. Se kur gjosë kom? Se kom gjithë nga të shpinë e parë, pa të ki. Që e berethin i veqyre. Që të shpinë e vogën, qësu. Po i këtu, më shpë me jakë mundi qëka. Qërë punë, që të shpinë të vogën i kom gjithë, kështu sene. Le më shpë e gojë. Pasha lojnë. A një të këtë, a e kam pishë papi krejtë? Qësh? Pampi, a e kam pishë krejtë, vëlla. Më të kam bo. Këta u dupë me do pësu këta. Ej, ej, krejt i kom... Gjell për ta. Krejt! Qëp ma e plajt, ama vlo në një skalter. Alo, shu të dërën s'ko me i. Ti unë të kush, ti unë sot kush. Qore? Lo, green pump. Bane. Ma shumë interesant. Interesant nuk di pëse, po ma shumë kom fat me qatë green pump se me blue pump bu. Trip. O, good bet. E qka u bo 38 vet? Na, atë rumë qëtash? Da të në zonë. Po, dhe. Don't waste your materials, my friends. On a potom acid. Pa kukulje vet, e? E, ja sun gulje heç. O, gyrbet. Popo, haj se popo. Haj se popo. E mërë bashkë. Qaki mërë. O gyrbet, ti mom këtë gjek. O gyrbet. O zogi jemi kome. Qa ka zogi? Kusht ti ka që komët? Në me shumë kam dhe koma, nuk e di pse. Benzi po shkeli me ta. E mëre, sa së mund është një mu. Hajt. Qitë mi sa dush, i hargjit a kajt materiale me t'jitë. Po që ju t'i marrë? Në dritë. Arm bau, bau, si... A një u gëzu kishë po më blokane. Qa, për mas neve, për mas neve. Ku jënë? Hajde i presim, hajde i presim. Qa, bashkë t'u shdrupi t'ildët. A, qiri, qiri. O, o, që ndrethi, valla. Thank you.
Shkoj anga. Masu no. Shkoj knocked out in the storm. Lemos vaj gore. Ja, nuk u nuk. Qa për mas me jo. A jen shkua tona? Ku jen? O, jo, më duke, po nisë, më ne më tjesë. A ka mu? E, du të më nisë na me njerë. O, gjyru me... Ike, ike onë, tonk. Ti mu më ketë djegë. E, mini bullet më resë, s'kom heqë. 120 i kom unë për veti. 357. Lëmës me kohë. Tra me da. A kiti mini janë, da? Kom, qosh. Do me se s'kom qysh me mjët njerëzit. Qe, ti qujta, ti qujta. Do shpejt se rrejt. Roka, roka. Ja, ki një low. Krejt mi pas trut mërë burë. O hojna. O gërgë. Ti mund të djeg. Atë kështë. Ako granate më thonë? A u e kena edhe djatë dhe për pare e kena. Po dhe? Më si ngutë dheri se si mrejt. Ne si na shojnë në terena. Gjujmë. Qështë për para lutë ko? E në dritit. Në djathë e ke lutin, ka një shkallë të ndërë. Me minigun është njoni. Dhe qka dole? Dhe gjunaj, dhe gjun, hinti. Hinti rrëta në impresina. Qe qa unis, unis. Njona. A shkun? Mamma mia. A e këtë dojë si nështë në kontrak? E, pëse su dek mërë zotë nija që e vrava une? Ka la, bëma ki. E, e, e! Qëta shë dek? Sa vëllu më t'yre që t'i janë shte. E, kushkua me t'kit? Dhe s'tu paska. Pi dhem pi për tëtë për nëtë of. Hada, këthejmë, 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 zemrat e mija, këthejmë. Kaloj, zus tret me njerë, se... Jo, bre, s'ka nevoj tret për njerë. Heket, heket, bëtëri. Po nuk heket me njerë, ja, ja. Hini, hini, s'ka bërë. Aaaaaah! Ku për pak e më rrime. Pështoj, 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 ej. A do në farmohali nejt me atë rrës? Jo, jo, qështu, qështu, bëtëri. Film koka, pas ka në dy gjonë pashtu, qështu. Se? Ne po kësej me njeve pet, se e koha është një... A vëtë me kësej pet e të njëta? Cusna, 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 kishë të bëcki! E ku për shko në nëzë? Haj grondi, që që... Hajde që të mi disë, që atë mi disë shko? Që që? Që në të unë gjitë, në të unë gjitë që tu? Zhrypë që ty, hajde dritë shko? Pet! Po kam shë? O të urlëftu me të kënë tjetër, atë e drejtë! Pet se i kena me shtu! Po dhe? Ja, në për mundin eve! Eja, ina... Rrës edhe kena për bol! E noha një? Bro! Shtu posht i kena, bat ki! Qa ta qa tje e quj, bat ki! Ska po më përgjohë. E kom nuk, a keni lanë shpet t'i shkurë? Ja, bre. Kena edhe këtu për fundi. Fundi sa ej. Bro. Uuu, e si ti me sa të...
pluma momor bur. Ku na me disret. Jo, jo, jo. O ta pse çete është aty. Hamza. A ke pluma granate? A ke granate dhe pluma për snipe? Pa, pa. Çe merr granate? Çe merr snipe? Jo, jo, kritik, kritik. Juni, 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 Juni se ato e pështu. Shumë jepe. Shumë dërës. E shtu poshtë, a koma në apëm do? E no, ka! Kuku! Bra! Bra! Qarove në dritë! E shto, hec! Pëtë në dritë i bombardoj! Pëtë në dritë! Vamo. Edhe një është. A ka me t'kletë në esen? Mini ta epi. Mini shilë dhe. Ta bujnë një vronë, si jashtë zakonisht nërmë atë mërmore. Aha, më gjujti! Të kojt mërë? Jo, ka masur t'ka. Prim, ti ka masur. O, ku glitchrota? Ti ka masur. Po e Niva, atë mës mërë me bouncers, kësi me snipe? Kuo? Kuo është? A dhe do pluma. Qa tjepa, së t'kom me t'kletë në. Shumë jam kesh. Kua mërë? Ma një kem fire ju. Qe kua? Poshto, prejt, vishë një minut. Prejt. Ha, të u shkup krejt. Shkup, bitch, po vim. Po. Kua është? Mërë, në në shpio. Prejshë, gjuje me qasi. Prejshë të mësë qështu me snipe. Mësë të mjë të Hamza. S'kam pluma. A do në të do? Hec. A o që të jo? Ja, paja në dritë. Në dritë, gjemi të pluma, në dritë, hajem së të bërë. Qe, dëmë të cova t'i gjitha, që këki, hajtë së të nëjtë. Qësë është ti? Kua, o mranda? Nja të vëjtës. Meri, Hamza, dëmë të cova i ki, prishe krejtë që do. Rëbëtës këtë e mërës me snipe, kështë. Haj. Gjuri, Hamza, bra. A dhe shanë të të Shë, Ku?